Tërmeti 21 shtatorit ka mbetur pas, por jo dëmet materiale dhe ankthi që shkaktoi. Megjithëse afati vendosur për qytetarët për të regjistruar pranësive administrative ka përfunduar, grupet e vlerësimit vijojnë punën në teren për verifikimin e problemeve të krijuara. Vetëm zona e plazhit numëron mbi 600 kërkesa, bën të ditur Bashkia Durrës. E Shtuna është ditë pushimi zyrtar, por edhe sot grupet e vlerësimit janë duke verifikuar çdo rast. Njësia administrative numër 5 ka rezultuar më problematike, pasi në të përfshihen lagjet më të prekura, 13 ose plazhi, 14 ose Shkozeti dhe lagja numër 17. Aktualisht janë 8 grupe vlerësimi vetëm në këtë zonë. Vlera financiare e dëmeve në këtë fazë të procesit është mbi 4 milion euro. Sipas intensitetit të punës dhe të dhënave nga terreni, kjo shifër do të ndryshojë përsëri, pasi nuk ka përfunduar verifikimi i dëmeve materiale për Bashkinë Durrës.